Me 69 vota pro, 33 kunder dhe as një abstenim, Glauk Konjufca nga Lëvizja Vetëvendosje u zgjodhë kryetari legislaturës të tetë të kuvëndit të Kosovës. Në prift e mbora në punt që në presin dhe me këtë rast po e shpal të mbyllur këtë seancë themeluese të legislaturës të tetë të kuvëndit të Kosovës, kurse për seancën e zgjedhës së qeverisë do t'ju lajmëroj me kohë. Në seancën konstituiven të cilën e drejtoj Avni Dehardin nga Kumanova u zgjodhen edhe në kretarët e kuvëndit Saranda Bogujevcin nga Levizja Vedvendosje Bedri Hamza nga PDK dhe Kujtim Shalën nga LDK Slav Kosimicin nga komuniteti Serb dhe Bekim Arifin nga komuniteti Jo Serb. Me zgjedhjën në kryët të kuvëndit ko njufë samorje edhe postin e ushtruesit të dëtyrës e presidentit. Nga kjo postit, Konjufca i ka kërkuar vetvendosjes që të propozojnë mandatarin për Kryeministrin e artëshmë të Kosovës. Albin Kurti, i cili pritet të udhëheqë ekzekutivin e ri, ka deklaruar se qeverin do të formoj me partit e komuniteteve jo serbe. Me gjitha të akoma nuk dijet fati presidentit të shtetit, për të cilin post vetvendosje ka nominuar Vjosa Osmanin. Kjo e fundit bashkë me Kurti njavën e kaluar kanë bajtur takime konsultative me të gjithë përfajsuesit e partive parlamentare, duke ju kërkuar atyre edhe votën për presidentin e ri. Për dëkëja ka thënë se nuk do të votoj Osmanin për presidente, pas e ka konsideruar atës si figur për qarëse. A këja e Ramush Haradinajt ka hequr dorë nga posti presidentit duke thënë se i takon Osmani dhe Kurtit që t'i bëjnë votat për t'a zgjedhur kreun e shtetit. Lëdëkëja ende nuk e ka bërë të qartë se si do të veprojë për zgjedhjen e presidentit. Partit e komuniteteve jo serbe ka shprejnë bërë shtetin e tyre për Osmanin. Si pas kushtetutës që një person të zgjidet presidenti Kosovës në dy raundet e para të votimit duhet të siguroj 2 të tretat e votave të kuvëndit të Kosovës prej 120 ulsesh. Dërka që në raundin e tret, president zgjidet a i që merë shumicën e thjesht për 61 deputetësh por në votim duhet të marrin pjesë të pak në 80 deputet. Nëse edhe round i tre të dështon, vendi shko në zgjedit të jashtë akonshme të cila duhet të mbahen brënda 25 ditësh. Në zgjedit e 14 shkurtit, Lëviza vetë vendosi Albin Kurtit fitoj 50.28% të votave ose përkthyër në 58 ulse në kuvënd. Partia Demokratike e Kosovës ka 19 deputet, Lidhja Demokratike e Kosovës 15 dhe Alansa për Ardëmërinë e Kosovës ka 8 deputet.